Nxirren trupat e dy të rinjve që humbën jetën dje në Buzhal të Pukës. Trupat e viktimave Taulant Pietri 20 vjeç dhe Krista Çmaka 24 vjeç u nxorën nga gremina mbrëmje në djeshme nga efektivet e shërbimit zjarfikës të bashkisë Puk. Njoftimi është dhënë nga bashkia e këtij qyteti e cila në rrjetet sociale thotë se përzemërsisht faleminderit efektive të shërbimit zjarfikës të bashkisë Puk që mbrëm ndihmuan për nxjerrjen e trupave të pajet të dy të rinjve që humbën jetën tragjikisht në një zonë të thellë të njësisë administrative Çelës. Bashkia Puk dhe kreu i saj, zoti Gjon Gjonaj, i shpreh ngushëllime familjeve Maka dhe Pietri. Zoti ndihmoft të afërmit për përballimin e kësaj dhimbje të madhe. Dy të rinjtë u gjetën të pajet rreth orës 14 të pasdites së djeshme. Ata kishin dalë prej dy ditësh në mal për të gjetur bagëtit që i kishin humbur. Nga era fort ata kanë përfunduar në gremin, ku edhe kanë humbur jetën tragjikisht.